Wow. This Lena? Delegacioni kosovar në ceremoninë në shkrimit të gjoja marveshje së Washingtonit ishte i bëjshëm në numër, për shumë i ngathët në kualitet. Kryeministri i legjitim Hoti, qytetarët i mashtrante se po shkante të negociojë vetëm për njoje. Tha se nëse trajtojnë tema ekonomike, do marë ekonomist me vete, por përfundoj me një ekip që vetëm ekonomi nuk e nje. Tha që normalizimi do të buroj nga njoja, e nuk soli as normalizim e as njoje. E besa nuk soli as gjë as me peshë ekonomike. Tha se nuk do të bisedoj as për mini Schengen e as për Ujman, dhe nuk do të nëshkruaj as gjë që është në dëm të vendit, e përfundoj duke nëshkruar se cilin dokument që u vendos për para. Në Washington u tha se do të bisedoj për normalizim ekonomik si para kusht për atë politik. Serbia ka tentuar në vazhdimësi që resurset e pasura minerarit të Kosovës t'i bëj pjesë të dialogut. Hyrja Kosovës në mini Schengen, që në fakt është përmbushje kërkesave të palës serbe, Kosova që njëtë si vendi me mungesën më të madhe në ujtë në nivel evropian, e rëndon edhe më tej situatën e saj, si të furnizimit më ujtë pijes për disa qytete, aftësim për të ujtur 10 mijë hektar tokë, furnizimit të termoelektronave e tjerë, duke rritur për pak përqindje furnizimit me energji të palës serbe. Shumë dëm për ekonominë e Kosovës, për vetëm pak përfitime për palën serbe. Dhe për palën serbe është evidente se shumë i rëndësishëm se drejta shfrytëzimit të resurseve ujore të Ujmanit mbetet precedenti i hapjes së temës së resurseve natyrore të vendit si objekt i negociimit me Serbinë. U tha po ashtu që do të shkojnë atje dhe nëse marrveshja nuk ju pëlqen, nuk do ta nënshkruaj. Të gjitha këto dalën që të kenë qenë të pavërteta apo gënjeshtra, për shkak se të gjitha këto i shkelën. Ata pra përfundun duke në nënshkru edhe gjona që edhe veti kishin kundërshtu. Pra nuk ka qenë problem tregtia me Serbinë, sidomos prej palës serbe. Nga ana e Kosovës ka pasur probleme të vazhdueshme, siç e përmend edhe profesor Besniku, për sa i përket eksportit apo tranzitit të mallrave kosovare në Bashkim Evropian. Për sa i përket Serbisë, ka qenë e lirë të eksportojë dhe të tregtojë në Kosovë për atë sa ka dashur. Si e till në sjell në këtë situatë ku nënshkruhet zotimi se Kosova do të bëhet pjesë e kësaj zone, pra mini Schengen, e që unë nuk do të quaja mini Schengen për shkak se marë për asysh që zonat e tila apo dakordimet e tila e marrin rëndom emrin nga vendi ku nënshkruhen, pra kemi zonë Schengen për shkak që është e Bashkimit Evropian, kryesisht e shtetet Bashkimit Evropian dhe disa shtetet tjera evropiane për shkak se është nënshkru në qytetin e Schengenit. Kjo marrveshje, apo do më thonë marrveshja për krijimin e një zone në Ballkan, me shtetet e Ballkanit kryesisht perëndimor që ende nuk janë integruar në Bashkimin Evropian, është nënshkruar në Novi Sad. Andaj terminologjia e duhur do të ishte zona e Novi Sadit. Pra, me fjalë tjera, kjo qeveri jo legjitime dhe jo legale ka nënshkruar që të bëhet ta bëj Kosovën pjesë të zonës së Novi Sadit. Ministri i atëhershëm Blerim Reka kishte deklaruar që në këmbim të njohjes Serbis do të mund t'i ofronim pra një korridor, pra në këmbim të njohjes. Qka ndodhi tash? Ky delegacioni që qira ja tërë dhe të integrushtin, dhe thashte që qka i keni ofru ju Serbis, ta shkun atje edhe ja dhan korridorin pa marë kur gjënë.